e pare testimit për studentët e magistraturës u shoqërua me dyshime të forta në lidhje me përzgjedhjen e konkurrentëve. Në konkursin e zhvilluar në datën 22 prill, morën pjesë 442 persona. Pas përfundimit, testet janë korrigjuar përmes pajisjes Scantron, nga ku kanë rezultuar 79 persona fitues. Por 24 orë më vonë, shkolla e magistraturës ka publikuar një listë me 121 fitues, pra 41 kandidat për gjyqtar dhe prokuror më shumë. E kaq ka mjaftuar që një grup prej 27 kandidatësh të nënshkruaj një peticion përmes të cilit kërkuan ripërsëritjen e testimit. Këtë çështje që ka marrë përmasa edhe politike, por edhe kërkesën e kreut të SPAK Altin Domani për ndryshimin e ligjit të SPAK do të diskutojmë në një bisedë në studio. Me mua ndodhet avokati Bledar Dervishe. Mirëserë zoti Dervishe, kënaqësi. Gjergj Shella, kreu InfoChip. Mirëserë. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit. E nisim së bashku, zoti Dervisha, një çështje e cila u bë dhe politike, ka patur shumë diskutime edhe në komisionin e ligjeve, pra me dashje pa dashje çështja u politizua, por ne do të ta shikojmë fillimisht për te politikës, realisht se çfarë ka ndodhur. Si pas jush, ka baza për të patur hije dyshimin atë se çfarë ndodhi në testin e parë të prodhimit të magistraturës? Shiko, çdo çështje që është e lidhur me reformën drejtësi, implementimin e saj dhe përgatitja e filizave të rinj që nesër do të jenë gjyqtarët e së ardhmes apo prokurorët e kësaj drejtësisë së re, krijon polemik në ambientin social, në ambientin e juristëve, në ambientin politik, sepse është politika ajo që mori vendim për ta reformuar këtë sistem. Kështu që dashur pa dashur dikush duke shfrytzuar këtë mundësi që jep debati i atyre që në të vërtet kanë dyshime, dhe unë do thosha që dyshime më të forta duhet vinë dhe vinë nga ata që janë testuar. Nga vetë aplikantët për qenë gjyqtar ose prokuror. Jo më lartë se dije, po diskutoja me një prej kandidatëve që kishë kandiduar dhe kishë ndjerë veten mos besus ndaj procesit. Pse e them këtë? Për arsye se, thotë, unë isha i gatshëm të nështrohesha testimit. Mora pjesë së bashku me 470 të tjerë kandidatë. 60% e pyetjeve i kushtoheshin profesionit të jurisprudencës, të ligjbërjes, të ligjeve. 40% të testit intelektual, testit matematikës, që përfshinin pyetjet. Dhe të gjitha ishin me alternativa, Scantron, rrëfim të alternativës së saktë. Kontrolli dhe rezultatet që do të prodhonte ky testim bëheshin aty në prezencë të komisionit, sepse është kontroll elektronik që prezumohet që është shumë i saktë dhe nuk gabon. Doli një listë e përbërë nga 70 diku fituesish të parë. Dhe ne vlerësuam që këto në 70 70 e kusur 70, 79, 81 bajtë 130 ka bajtë, jo 121 po, 131 dhe në këtë logik, unë shanset e mija mora për një rezultat që të kisha shumë të larta për arsye se kanë 25 vende për qenë magistrat dhe 15 vende për qenë ndihmës ligjor, pra 60 shanset e mija në 70 në 60 janë shumë të larta në ko pa pritë, pa pandër, pa unë njaftuar marim veshjen bëtovat në linkun e shkollës magistraturës që ka patur një defekt teknik dhe kështu Scantroni s'ka për llogaritur mirë pikët e kandidatit të tjerë dhe rezultoi ajo 100-120. Të ishit ju studente, unë student, pa të ditë të ngrija dyshimet e mija, qëfar për ndodh këtu, me këtë proces? Jo vetëm kaqë, por teksa ka 79, por brënda 24 orësh, shohim që numri... Rritet sërish sepse u prezentua që ka patur ankesat të tjera nga student të tjerë të cilët kanë pretenduar që korrigjimet janë bërë gabim nga Scantroni. Tani kemi të bëjmë gabim teknik këtu? Që të hysh e të marrësh një përgjigje të sakt këtu në studio, do duhet të bësh një akt ekspertimi të asaj pajisjes, ishte apo s'ishte vërtet e prit.